E këtë hamulline krijuar politike pas zgjedhjeve të 25 prillit e diskutojmë sot në studio me analistin Ben Andoni, mirëdita dhe mirë se vini. Përshëndetje. Studion Andoni, e quajë të hamulli sepse e till tingëllon. Nga ana tjetër, majoranca e cila e qet duket se vjen normalisht mandatin e saj të tretë tashmë de facto, por kemi një opozitë e cila ndon se ka 59 mandate për përfaqësuar mbi 600.000 njerëz, thotë se nuk e njeh këtë rezultat, por ndoshta edhe mund të ulet në parlament. Si e shihni ju? Jo ndoshta, unë besoj që do ulet në parlament. Ka përfituar shumë. Prirem të ndoshta, meqense nuk ka një vendim të formalizuar ende nga Partia Demokratike. Unë e kuptoj eufemizmin tuaj që në një farë mënyrë e respektoni jashtëzakonisht punën e tyre, po besoj që më shumë ne të dy respektojmë një pjesë të madhe të publikut shqiptar që duan që Partia Demokratike të vinë në vendin që e meriton. Dhe ju me të drejtë shtroni problemin që në këtë mënyrë se si po vepron opozita, që unë personalisht nuk preashtoj luftën shumë të drejtë që po bëjnë përsa i përket shitblerjes votave, vazhdimi deri në fund të ankimimit të tyre, por nga ana tjetër, nuk mund të kuptoj mungesën e një qëndrimit të drejtë, e para, marrin e një lloj përgjegjësie, e dyta, shikimit të drejtë të vizionit Partisë Demokratike. Partia Demokratike nuk mund të ecë më siç ka ecur deri tani. Dhe realisht, ne kemi parë tre regjistra të ndryshëm të aktit Partisë Demokratike gjatë sjelljeve, deri në prag proklamimin e fitores, ditën e sjelljeve, bërtitjen e fitores, ndoshta nuk është e denjë kjo fjalë që po përdor, dhe në të gdhirë atë qetësin që thoshin që procesi po ecën mirë, por po numrohen votat e opozitës. Personalisht mendoj që Partia Demokratike vazhdon të zgjasë jetën Zotit Rama, që megjithëse kaloi pandemia akoma nuk ka kaluar për hir të vërtetës, por megjithëse ky vend ka kaluar dy nga proceset më të vështira përballë faktorëve, njërit faktorit natyror, kurse tjetër një faktor planetar që lidhesh me pandeminë, jo vetëm nuk po përfiton në sensin e mirë për të sjellë një alternativë tjetër, por po vazhdon një luftë që më duket sikur po e konsumon. Zoti Andoni, arrini ta kuptoni këtë komportim të Zotit Basha, fillimisht një heshtje, pastaj hermetik me mediat, tashmë me qëndrime konfuze dhe thuajse jo aksidentalisht të tilla me mesazhe që nuk arrin të dekodohen, çfarë do të arrijë? A ka një mision të qartë? Jo, është e qartë, pak shumë dhe ju besoj e kuptoni fare qartë që misioni është që Zoti Basha në zgjedhjet që do bëhen në Korik, unë besoj që ai do e ngri mandatin e vet në fund ose do japi këtë dorëheqjen formale në fund përballë një kandidati që do jetë sa për të qenë për të vazhduar qëndsinë e tij. Dhe unë mendoj që Zoti Rama po ja kthen në reston mendimin e pakursyer. Ju e keni parë që Zoti Rama atakon çdo kënd, madje edhe njerëzit e tij të partisë. Por të paktën për Zotin Basha, jo vetëm që është i kufizuar me disa gjëra që më shumë e përkëdhelin atë të gjumit edhe gjërat e tjera, se sa realisht pa atakon. Një njeri që do ndimon të jashtëzakonisht me opozitën e ti konstruktive. Dhe me të drejtë unë këthem të kë vërejtja juaj, është e dukshme. Zoti Basha do të përçinoset, është fjala më e mirë, në kryet të Partisë Demokratike. Pra, do të qimentoj kryetarllëkun e tij? Do të qimentohet. Si kryetar. Po, a nuk do të ishte më e shëndetshme të paktën edhe formalisht të flitej sot për një garë, të flitej nga vetë kreu i opozitës, nga Zoti Basha, syti kanë nga i, por duket sikur kupola drejtuese e Partisë Demokratike edhe njerëzit që morën votë besimin e mandatet nuk kanë guxim dhe as kuraja t'ia thon drejt për drejt. Thon se mund të ishte më e mirë në një moment të dytë. Pra, duket sikur një vullnet edhe në krahun e tij. Unë mendoj që ka guxim në Partinë Demokratike dhe një pjesë e tyre kanë filluar të shprehen. Është ai grupi identifikuar si grupi për PD? Grupi identifikuar më ka bërë përshtypje dhe qëndrimi i drejtë i Zotit Mark Marku, që ka kërkuar një përballje reale me problematikën e sotme të Partisë Demokratike, për t'i thënë gjërat që duhet elektoratit vet. Pa çka se sot ai e ka kthyer vizitën, ka shkuar në Lezhë, dhe me retorikën e ti po vazhdon për vjedhjen e zgjedhjeve.
Dhe duke si kur e kamuflon edhe qëndrimin e Zotit Marku në sharkun ku ai ka fituar. Por kjo është e pamjaft. Është e pamjaft dhe për drejtuesit e qarqeve, sepse ata e lexojnë më shumë votën e njerëzve në teren se sa vetë Zoti Basha. Problemi shumë i madh është me përballjen që do ketë Zoti Basha me zgjedhjet e ardhshme lokale. Unë besoj që mund të ketë zgjedhje të pjesshme dhe duhet të ketë normalisht, se ju e dini, tre qytete, tre bashki ose katër janë me njerëz të cilët kanë postet të ndërmjetme. Në këto patjetër që do përsëriten zgjedhjet, por unë besoj që mund të ketë një rishikim të zgjedhjeve edhe në vende të tjera. Ai duhet përgatitet realisht për të sjell Partinë Demokratike, vizionin e Partisë Demokratike në pushtetin lokal. Njerëzit duan të shikojnë një forcë politike se si menaxhon për ditëmërinë e tyre. Dhe kjo është fillesa. Dhe kjo është ju e dini edhe kali betejës të Zotit Rama. Jo më kot ai po shkon çdo bashki duke shkuar deri ke shtëpitë e thjeshta për të thënë që ne jemi njerëzit që punojnë. E pra duket sikur si rallëherë edhe si pas zgjedhjeve fushata e Zotit Rama vazhdoi që ditën e hënë, që ditën e pos zgjedhjeve. Vazhdimsi. Sikur ishte një mesazh, disa sinjale, ndoshta për njerëzit e ndoshta edhe për kampet e tjera politike. Unë mendoj që është përgatitja shumë e kujdesshme që e lexon për shkak të indikacioneve që ka më të mira se ne nga pushteti, nga burime tjera që ne nuk mund t'i kemi dot që do ketë zgjedhje lokale të pjesshme në vend. Dhe nuk do të humbi kohë. Nuk do të humbi kohë sepse pushteti lokal aty solli fuqinë. Reforma territoriale. Nuk do të humbi kohë dhe nuk do ta humbi as atë pushtet. Absolutisht. Dhe atë pushtet i cili po na dëmton të gjithëve, sepse ai normalisht në qofse do shkohet dhe gjasat janë që megjithëse shumë e vështirë procesi për shkarkimin e Zotit Meta, unë mendoj që do ketë një fund. Do ketë një fund që do thotë do të finalizohet kësaj radhe tratativa e dytë me shkarkimin e presidentit? Besoj që po. Deri tani nuk e kam besuar personalisht, por shikoj që nga ju vjen kjo indicie sigurie këtë herë? Sepse njerëzit që janë në komision janë njerëz të cilët nuk kanë qenësi në parlamentin e ri dhe janë njerëz të cilët u duhet që të shfrytëzojnë staturat e tyre për të ardhmen. Pra është një moment për dhënë proba. Megjithatë, jo gjithçka është në duart të tyre njerëzve. Ne e dimë që etapa finale është gjykata kushtetuese, ku supozohet se këta njerëz politikës nuk duhet të kenë dorë. Por mos harroni diçka. Nuk është e kotë momenti ardhjes së provave në këtë kohë. Unë besoj se tek Partia Socialiste, tek njerëzit që po merren në komision, ka njerëz që din ta lehtësojnë realisht kushtetutën dhe vendet e thirrjes për dhunë sa dalin mbi kushtetutën. Po nga ana tjetër duhet të kenë indikacione edhe për gjëra të tjera, të cilat do ja rëndojnë rrugën Zotit Meta në ta. Pra ju flisni për pozitat rënduara të presidentit Meta, a priori ende po u bër detajet konkrete publike nga kjo dosje që po themi rëndon mbi Zotin Meta. Megjithatë mos harroni edhe herën e parë majoranca dukej e sigurt thuajse e bindur për shkeljet e presidentit dhe Venecia i tha që ishin te kalim kompetencash, por ndoshta jo shkele që justifikojnë shkarkimin e tij. Keni shumë të drejtë në pjesën e parë po dhe socialistët realisht, në këtë kohë është relator Zoti Balla, shpjegimi ishte, sipas mendimit të tij shterues, po prap lështek për dyshime. Ndërkohë që herën e parë kishte realisht problematika shumë të mëdha për staturën e Zotit Meta, ku kishte prevaluar mbi kushtetutën dhe përballja jo e drejtë në vendin tonë të institucioneve të pavarura. E mos harroni se kësaj radhe pavarësisht se flitet për periudhë fushate elektorale, kryesisht dosja e tyre, më sa arritëm të zbulonim, është e bazuar në perifrazime, në deklarata publike të bëra shpesh në media e ndonjëherë në terren. Po, a do të mjaftojnë ato për të arritur deri në shkarkim? Por zakonisht këto thënie kur i vjen në kuriz një njeriu me statusin e Zotit Meta, që është njeriu mbi protokollin zyrtar, që ruan protokollin zyrtar të shtetit, që është kryekomandanti ushtrisë në formë dinjitare dhe ka dhe atributet të tjera,
përbëjnë një lloj rrezikshmërie për sa I përket shprehjeve të dhunës, në qofse. Këtu kemi dy momente, momentin e shkarkimit apo momentin e kalimit për ndjekje penale. Unë personalisht mendoj që është shumë I vështirë deri te shkarkimi zotit Meta, po jo akoma kalimi për ndjekje penale, siç pretendojnë shumë njerëz. Dhe duhet keni parasysh dhe diçka që zoti Meta është treguar shumë I kujdesshëm për sa I përket dhe ligjërimit të tij. Ju e thatë me të drejtë që nuk kapet te kjo, sepse një pjesë të madhe ja u ka deleguar vartësve të tij. Dhe kjo mund të lexohet si pjesë e narracionit të presidencës, po ka dhe fajsi individuale. Pra, një strategji e kujdesshme për ta zbritur ndoshta fajin në hierarki. Çka nuk do të përbënte interes në këtë rast për majorancën? Shkarkimi është më I mundshëm për shkak të qëndësisë së tij mirëfillin në zgjedhje dhe pjesëmarrjes së tij mirëfillin në zgjedhje. Dhe metamorfoza e jashtëzakonshme që bëri ditën e zgjedhjeve që ne donim që Zoti Meta të ishte I tillë në të gjithë pjesën më përpara. Kjo do jetë e vështirë. Dhe u thash dhe një herë tjetër që ka një mungesë serioziteti nga ana e Partisë Socialiste për arsye në vetme që komisioni duhet të ishte me deputet të cilët I përkisnin legjislaturës së re, që do kishin dhe përgjegjësinë morale dhe dinjitetin, po dhe profesionalitetin për të përballur. Partia Socialiste tregoi një nxitim të jashtëzakonshëm shumë pakor pas ditës së zgjedhjeve për të folur për shkarkimin e presidentit dhe për këtë komision. A keni të vështirë ta besoni kur thonë se thjesht duan ta çlirojnë presidencën dhe nuk e kanë akmarrje personale ndaj Ilir Metës? Jo, unë besoj se është direkt për zotin Meta. Dhe gjëja më e keqe që më vjen për Partinë Socialiste është ky rreshtim I frikshëm, atë që më përmendët pak më përpara për njerëzit e Zotit Basha, atë që po ndodh ke Partia Socialiste, që fitoria justifikon gjithçka, është pak makiavelliste, por sot ke Partia Socialiste gjithçka që thot Zoti Rama, dhe që nuk janë më këto valvulat e shkarkimit që dikush të thotë jo deri këtu, sepse ky vend duhet të ketë dhe institucione të pavarura, sepse Zoti Rama realisht po merr pushtetet të jashtëzakonshme. Dhe për mua rezistenca më e madhe realisht atë që dëshiroj është që mandati I tij të mbaroj në korrik, megjithëse mendoj që tani është shumë I vështirë në korrikun e ardhshëm. Dhe nga ana tjetër, institucionet e pavarura në këtë vend të arrin të kuptojnë fuqinë, personalitetin dhe peshën e madhe që kanë për jetën tonë. Kam frikë që kjo është shumë e vështirë. Kompetenca që a priori duke ushtruar do të na lehtësonin jetesën. Megjithatë, meqense jemi te shkarkimi I presidentit, unë dua t'ju pyes edhe për qëndrimet e zotit Basha në këtë raport. Duke t'i heshtur e thuajse pa qëndrim, a ka kjo një justifikim? Ku duhet të ishte kreu I opozitës? E vlerësoj pyetjen tuaj. Realisht qëndrimi I zotit Basha është I papërshtatshëm për pozicionin e tij. Zoti Basha është ka një staturë shumë e mirë sjellje, të themi, dhe mundohet që të ruaj retorikë mirë përveç protestave që e kaloi sepse donte të zëvendësonte pozicionin e zotit Berisha. Po zoti Basha është I kujdesshëm, vetëm që në këtë rast nuk justifikohet për diçka. Është e pamundur që të jemi në një proces shtetëror në një impeachment për presidentin e vendit dhe ai mos ketë një pozicionin e tij zyrtar. Është e pamundur sepse përfaqëson, ju e thatë me të drejtë, gati gjysmën e elektoratit shqiptar. Dhe ky njeri jo vetëm. Ne besoj se sot është përgjegjësi edhe më e shtuar, edhe me ato votat marra dhe me rikuperimin që ja kanë besuar shqiptarët. Dhe kishte mundësi një lider I mirë tregon dhe pakënaqësitë ndaj presidentit, po qoftë edhe duke dhënë një qëndrim zyrtar, sepse ne dimë shumë mirë që përfshirja e zotit Meta në sjedhje ka prishur jashtëzakonisht punë për opozitën. Unë besoj që këtu qëndron një nga senset e hatërmbetjes të zotit. Pra, duket se ky është burimi I pakënaqësisë me spalve. Ky është burimi, por në momentin që ke këtë funksion, kur je kryetar I partisë më të madhe opozitare që drejton opozitën në një vendi, duhet të dalësh nga pakënaqësitë tua dhe duhet të shprehesh për staturën e presidentit, që nuk është vetëm zoti Meta, po është dhe nderi presidencës shqiptare.
Unë personalisht kam një mendim që presidenca e tanishme, për pos këtyre problemeve të ligjërimit që lën shumë për të dëshiruar, ka ulur shumë nivelin e përfaqësimit dhe të besimit të njerëzve tek presidenca jonë. Ky është problemi. Dhe mua ka bërë përshtypje edhe diçka, një mendim shumë interesant i Zotit Fuga, në lidhje me Zotin Basha, që si në pyetjen tuaj që ai duhet të mbajë një qëndrim për këtë, qoftë për mirë, qoftë për keq, po të tregoj qëndrimin e institucionit të tij, duke pyetur dhe njerëzit e afër ose institucionet e Partisë Demokratike. Strukturat e partisë së tij. Strukturat e partisë së tij, gjë që nuk e ka bërë deri tani. Sepse vendimet janë marrë në harqe kohore, kati blitz. Ai për shembull dhe në procesin e vaksinimit që e ka anatemuar jashtëzakonisht. Zoti Fuga jepte një ide shumë interesante. Që ishte? Zoti Basha duhet merrte pjesë bashkë me Zotin Rama dhe të vlerësonte ndihmën e bashkimit evropian kur vinin kontingjentet ose kur vinin kontingjentet nga bashkimi evropian. Për të thënë që edhe me mua procesi do vazhdoj, jemi mirënjohës bashkimit evropian. Dhe e që ndoshta këtë tërheqje e shfrytëzoi më së miri kryeministri, që thoshte se ky proces merr jetë vetëm me ne. Absolutisht. Zoti Andoni, megjithatë ne po kërkojmë një qëndrim nga Zoti Basha për çështjen e shkarkimit të presidentit. Megjithatë mos po pretendojmë shumë derisa Zoti Basha nuk ka një qëndrim për vendimarrjen e partisë së tij, për idenë e të shkuarit ose jo në parlament, për mënyrën se si do të vijojë betejë, pra ai nuk ka qëndrime për Partinë Demokratike. Alba, zotria ka të gjithë kohën e mjaftueshme. Sepse ne mund të anatemojmë Zotin Rama dhe nuk mund të pëlqejnë shumë gjërat e tij. Por duhet kemi parasysh që ai është kryeministri i vendit. Ai duhet të jetë para shumë problematikave të vendit. Po nuk e besoj se si punon ai, që kjo është vazhde një interviste tjetër që mund të flasim, kurse Zoti Basha ka vetëm retorikën, ka vetëm idet, dhe idet mund të jepen kur shfrytëzon shumë mirë dhe resurset e brendshme të Partisë Demokratike. Pra, çfarë po i kërkohet? Një qëndrim për sjelljet, një qëndrim për humbjen, një qëndrim për vazhdimsinë e Partisë Demokratike dhe mbi të gjitha në këtë moment ku po jetojmë, një qëndrim për presidentin e vendit. Pikërisht, por ajo çfarë mbaj mend nga këto ditë poszgjedhjesh, më korrigjoni nëse unë gaboj, është masakra elektorale, rrëzimi i regjimit Ramadoshi, dhe asgjë tjetër në lidhje me të shkuarit ose jo në parlament, me përfaqësimin e shqiptarëve, ose si do të vijojë kjo betejë për cilën po flet çdo ditë. Kjo është, ne dim shumë mirë që kjo lloj retorike lidhet me këtë formimin parapolitik të politikës shqiptare. Do të thonë, mjafton të flisni me ata dhe ju e kuptoni që ata kanë hone pa fund në formimin politik. Më vjen shumë keq ta them për politikanët kryesorë të vendit tonë, por është e frikshme kur kupton njerëzit që na drejtojnë. Dhe Zoti Basha më vjen keq për posë kulturës së tij personale, të mirësjelljes e kështu, ka hone pa fund. Dhe nga ana tjetër, statura e tij po investohet më shumë për të çelnikosur aty në pozicionin e kryetarit të partisë, për të bërë këtë fenomenin që se sa për të dalë jashtë kësaj guaske ku njerëzit e presin të dalin. Dhe prandaj neve na mungojnë idetë e tij për presidentin, për të ardhmen, dhe kjo është më e thjeshta të flasësh, masakër dhe tjera, dhe mbi të gjitha të mbahesh akoma me antikomunizmin. Kur me antikomunizmin tash i tallet dhe partia që trashëgon vlerat e tyre, Partia Socialiste. Nuk është më kjo e Zoti Andoni, një nga kritikat kryesore që e shoh se e keni në adresë Zotit Basha është të mos konsultuarit me strukturat ose mungesa e kontributit marrjes së ideve të tyre për të dalë edhe në qëndrime si parti, si institucion. Megjithatë, nga ana tjetër duket se kjo është pika më e fortë e palës kundërshtare e kampit tjetër. Struktura, bashkëpunim, qëndrime dhe e shfrytëzojnë këtë dobësi të Zotit Basha. E keni vënë re, besoj, është një furnizim kjo mangësie e Zotit Basha edhe tek ajo dora e shtrirë për bashkëpunim edhe tonet shumë pacifiste. Kjo është për momentin e integrimit, por me çfarë kuptoj dhe kjo do shfryhet nga sinjalet e fundit që po merren nga Brukseli për shkak të problemit që ka dalë me Maqedoninë e Veriut. Dhe unë besoj që këto probleme do vazhdojnë dhe të mjaftonte vetëm ajo postimi të jeshëm i Zotit Rama dhe të kuptosh që pjesa integrimit ton tash është një diçka që ne presim si me
e presim me një deucet makinat, të fi në një moment kur ne nuk e presim. Ndërkohë ke Partia Socialiste, mos mendoni që respektohen strukturat më shumë, por ndryshe nga Partia Demokratike, është një makinë që punon pa u ndalur. Ata kanë filluar të punojnë që tani për zgjedhjet lokale, dhe mos ju them dhe diçka që kanë filluar të punojnë që tani për zgjedhjet e përgjithshme të 4 viteve më vonë. Se si funksionon realisht brenda strukturave të Partisë Socialiste, ndoshta ju e dini shumë mirë, po e them perceptimin që mund krijojnë opinionin publik edhe përdorimi i dobësisë së tjetrit për ta përfaqësuar si aset të vetes. Absolutisht, sepse ky është dhe aseti kur je në pushtet, tregon nëpërmjet administratës, nëpërmjet dukjes, nëpërmjet formës që Zoti Rama nuk duhet t'ia mohojmë. Forma ke Zoti Rama është deri në përkryere. Të mjaftonin të shikojë mënyrën si organizon të fushatën, të mjafton të shikosh të pjesën e protokollit dhe qërat, shikon që Partia Demokratike nuk afrohet dot këtë pjesa e kësaj. Por e keqja më e madhe Alba është kjo që Partia Demokratike mundohet të imitoj Zotin Rama në element të cilat nuk i bën dot, për shembull, retorikën e Zotit Rama, që e keni parë, ai flet me regjistra të ndryshëm, me njerëzit e thjesht, flet me gjunë e tyre, me njerëz të zakonshëm, me gjunë e tyre, me zyrtar, mundohet të flasin me gjunë e tyre. Keni parë sa referenca kulturore ka ke Zoti Basha në të forën e ti, po thuaj se zero. Njeriu që lexon të Tolstojnë 4 vjeç. Ndërsa Zoti Rama dhe djemat postimin e Samuel Beketit, duke pritur Godon, tregon një lloj diferencë. Dhe kjo është frika elektoratit të djatë në Shqipëri, që është jashtëzakonisht i ngritur. Ka ardhur koha që Zoti Basha ta kuptoj realisht, megjithëse është puna e tyre e brendshme. Zoti Shej ka shumë të drejtë që ai e thot në mënyrë pak popullore këtë, që jemi në pjesën e dhimbjes, gjenaze, thot ai, dhe 40 ditë nuk duhet prekemi deri sa të ajo, por në politikë nuk ka kohë. Nuk e ka luksin e pritjes, as Partia Demokratike dhe as opozita. E nëse ky kapitulli i joshjes, Zotit Rama kundrej Zotit Basha përfundon dhe shfryhet, siç po më thoni ju, edhe nga ndoshta indicjet që vijnë nga Brukseli, çfarë ndodh më pas me mazhorancën dhe ku e shihni opozitën? Shtatori duket se do të jetë kapitulli vendimtar për politikën. Pesha kryesore duhet rruga që do marri shkarkimi Zotit Meta. Dhe nga ana tjetër, institucionet do fillojnë normalisht, sepse e para do priten vendimet e gjykatës kushtetuese që do fashisin shumë gjëra dhe rezultati do bëhet shumë i dukshëm deri në shtator. Nga ana tjetër do vinë dhe indikacione të reja nga Brukseli. Jo më kotë është gjua e Zotit të Rama që po vepron kështu. Unë besoj që jo shumë larkë do filloj prapë të nxjerri diskursin nacionalist për bashkimin me Kosovën, për indiferenca të tilla. Dhe më besoni, atë që bënte Zoti Berisha më përpara për të lëvizur vëmendjen e publikut nga një pikë në një pikë tjetër, do të bëjmë me shumë zgjuarsi dhe Zoti Rama. Duket se e bën më së miri. Pra, është ky alternativa e Kashillëkut që mbetet si një plan rezervë aty dhe e përdorim sa herë na duhet. Qartë. Por unë besoj shumë që Partia Demokratike me resurset e veta dhe të paktën me rajen e mendimeve, më pëlqen jashtëzakonisht futja e teorive të reja konservatore, jo tamam të reja, po rifillimit ose shkrirjen tamam për ta kthyer Partinë Demokratike në një parti mirëfilli konservatore, siç duhet të jetë, besoj që do bëj dallim. Por nuk besoj që këtë makinë të mirë, këtë Ferrari ta udhëheqë Zoti Basha, sepse nuk e udhëheq dot. Por kush do t'ja ndoni? Unë e kam quajtur një bifurkacion paknaësisht brenda Partisë Demokratike që nis me kreun e Këshillit Kombëtar Zotin Ishani. Kjo është pyetje. Ku e shihni këtë grupim? Dhe çfarë ndodh me ta në të ardhmen? Po Zoti Basha. Kjo është pyetje shumë e vështirë, po dhe shumë e zgjuar për arsyen e vetme që një alternativë e tillë do të na vinte përballë një personazh që ata nuk e kanë. Dhe ky është ngërçi i madh. Sepse ju e njihni tashmë argumentin e disa prej demokratëve ose kupolës drejtuese që ai është dhe më të mirë se ai brenda PD-s nuk ka. Por politika ka treguar që zgjuarsisht në masën e Këshillit ti ke individ të cilët mund të sponsorizosh
realisht dhe në mënyrë demokratike për të drejtuar. Sepse dhe nëse nuk fitojnë, do jenë aset për të ardhme. Pra, po e quajnë projektime ose projektime. Investime? Projektime. A dhe ka investimet të tilla partia demokratike? Nda ju pyes. Besoj që ka. Për shembull, ky brez i ri që është tek partia demokratike, është realisht për të vlerësuar. Belindi, për shembull, me gjithë shumë i ri, tregon që ka vizion, ka iniciativë, po ka dhe grind. Këte shikoj dhe ke zonja Tabaku. E shikoj shumë të pjekur, shumë të matur dhe mbi gjitha njef logikën e shifrave. Po nga nga tjetër mund të jabë dhe një alternativ tjetër. Shumë mirë mund të zgjidhet, mund të kooptohet dikush nga shoqëria civile. Dhe ju e keni parasysh që Zoti Rama është kooptuar si një njëri tillë ke Partia Socialiste. Për mos thënë ato të fundit fare që Partisë Demokratike të i duesh vetë Edi Rama për të kthyer gjithçka. A ishte kjo një propozim fatal për Partinë Demokratike? Jo, që është përfitore mund bësh, po kuptohet që Zoti Rama nuk mund të shkoj atje. Po një jo, edhe simbolikisht. Po, një njëri tjil, realisht Partinë Demokratike do qonte të kë vëndi që meriton. Zoti Andoni, unë ju falenderoj për analizën tuaj sot.